Kosova ka hyrë në muj në 7 të përballes me pandemin COVID-19, derisa të vetme ndihmë që kanë marrë qytetarët e vendit, është ajo nga pakuja emergjente, e cila përveçse e mangët, pati edhe shumë vonesa në implementim. Shteti u treguaj pafuqishëm në rrethanat e reja në të cilat ndodhet vendi, dhe hisedari me i madhi faturës e dështimit është doktori ekonomis Abdullah Hoti, i cili mban postin e kryeministrit. Nuk du ta kishte menduar askush se ekonomia e vendit do të arrinte në bursë të kolapsit, nëse në krye të saj do të ishte një doktorant i ekonomis. Por, gjërat shkuan për te pritjeve dhe parashkimeve. Për më keq, shumë biznese janë mbyllur dhe rrezikojnë të mbyllen nga dita në ditë, si rezultati mosveprimit të ekzekutivit. Krejt çfarë ka ndodhur deri tani është se shteti ka ndihmuar bizneset dhe punëtorët e sektorit privat me nga 170 euro dhe ua ka paguar gjysmën e qiras. Proces ky që ende nuk është kryer në tërsi. Zotimet të qeverisë drejtuar nga Abdullah Hoti për të rimëkëmbur ekonomin përmes një fondi mbi 1.2 miliard eurosh kanë mbetur vetëm në letër. Brenda kësaj vlere është edhe tërheqja 10% të kushtimeve nga trusti pensional dhe 100 milion euro nga Agjencia Kosovare e Privatizimit. Vonesat për implementimin e kësaj pakuje janë si rezultati dështimit të qeverisë së Kosovës, e cila nuk i ka 61 vota në kuvendin e Kosovës për të votuar projekt ligjët. Shto kësaj edhe pushimet verore të deputetëve të kuvendit të Kosovës, të cilët nuk kanë ndryshuar asgjë nga rutina e tyre, pavarësisht situatës jo normale. Realisht, kryeministri i Kosovës, i cili është doktor i ekonomisë, ka bërë dështimin më të madh themi në këtë kohë, kur bizneset janë zhytur në një kriz të thell ekonomike. Qarkullimi i bizneseve ka rënë për 900 milion euro për këtë periudhë, që është një humbje shumë e madhe dhe rënje që do të përcillet me rënje ekonomike të vendit. Qeveria Kosovës, përkatësisht kjo qeveri që udhëhiqet nga kryeministri Hoti, është vënuar me pakon emergjente, e cila dhe ashtu ka qenë shumë e vogël për të ndihmuar bizneset, e mos të flasim për pakon e rimëkëmbjes ekonomike, e cila ende nuk ka filluar. Shumë biznese janë në krizë të rëndë, ata kanë rënje qarkullimit, e cila do të përcillet edhe me rritjet papunësisë në vend, pavarësisht se Kosova është kampione në rajon dhe në Evropë me shkallën më të lartë papunësisë. Papunësia deri më tani është cilur rreth 30% dhe në fund vitit këto statistika do të ndryshojnë për të keqë. Kjo qeveri pati premtuar se do të fusë miliarda në ekonomi, ndërsa nuk po arrin të fusë as miliona. Për këtë periudhë kohore nuk është përmbyllur ende pakuja emergjente, cilë është nga 170 euro për punëtor. Ka shumë punëtor që ende nuk i kanë marrë nga 170 euro e dyta, e mos të flasëm për pakon e rimëkëmbjes ekonomike, edhe e cila gjithashtu është një vogël për të ndarë në ndim një ekonomie si që është Kosova. Mos të flasim për papërgjegjësinë e përgjithshme politike në vend, për shembull shumë deputetët janë pushim, marrin paga pa punuar asgjë dhe ende nuk kanë arritur që ta kalojnë atë 10% e trustit, e cila sa do të pak do ta zbuste këtë krizë të madhe ekonomike. Nuk është dashtë të shkojnë deputetët të kuvendit Kosovës në pushim për shkak të krizës që ne kemi edhe për shkak të nevojave që shteti ka për deputetet, për ligjet, për miratimin e tyre. Gjitha këto kërkesat, qoftë për këthim të pare nga trustit, qoftë nga marja fondeve hoas, qoftë nga marja e disa mbështetjeve dhe grandeve nga bashkimi Europian, nga fondi monetar, banka botnore, kërkohen ratifikim për mes kuvendit. Dhe ato vonesa po i paguajnë pikrisht qytetarët, pikrisht ata që kanë nevojë, nevojtarët, biznesi,
kurse ata që duhet ta çojnë dorën atje, ata janë tu i marr pagat e veta atje ku janë pushim ndetna dhe kudo që të janë. Prandaj kjo është e padrejtë, kjo është papërgjegjësi totale institucionale e deputetëve e qeverisë së vendit që nuk janë në krye të detyrës për të dalë më lehtë nga faza emergjente në ato për rikëmbje. Ne ende jemi në emergjencë. Ende tash ka filluar faza e dytë e pandemisë dhe faza e dytë ka qenë shumë e rëndë se para. Kurse përpjekjet për te kalim kanë qenë më të ngadalshme se më herët. Kjo e vështërson jetën e shqiptarit, e biznesit dhe pikërisht për këtë. Ne këtë vit kemi numër të madh të bizneseve do të mbyllen dhe janë mbyllur, kanë pushue, janë shue, shumë procedura nuk shumë biznes nuk mund të ndjekon procedurat e shurjes, por sipas evidencës tonë mbi 5000 biznese aktualisht në brenda aktiviti kanë pushu, janë shu dhe janë mbyll, sepse nuk mund të fillojnë pas kësaj krize, kurse institucionet e shtetit kanë bërë disa statistika të cilat janë jo reale për gjendjen e mbylljes të biznesit, numri i të papunësuarve në vend tash është mbi 20%, është në rritje të madhe, pavarësisht statistikave që po tregojnë ndryshe, sepse ata i marrin statistikat vetëm sa janë të lajmëruar, kurse sa janë njerëz të papunë dhe i kanë humbë shpresat të lajmërohen se nuk kanë për çka të lajmërohen, janë dy fishi atyre që janë evidencë. Në rend parë, vetë fakti që deputetët në parlamentin e Kosovës nuk kanë gatishmëri për të votuar do të thotë marrëveshjen ndërkombëtare nga të cilat fiton Kosova në format më ndryshme e dëshmon më së miri krizën politike në Kosovë. Në rend të dytë, definitivisht sot shumë më tepër si duket luftohet për të penguar sa për të mbështetur dhe kjo është ajo që e karakterizon aktualitetin politik në Kosovë. Dhe në rend të tretë, kur më i rëndësishëm qenë ka pushimi dhe deti në këtë kohë pandemie, që sa ndima për qytetarin nga të cilë kanë marrë vota, a don komend. Në këtë drejtim, besoj që ka alternativa të ndryshme, por Kosova ka një komoditet dhe ky komoditet është borxhi publik. Vetë fakti që me ligjin mbi financa publike, Kosovës i lejohet një borxh publik deri në 40% të bruto produktit shoqëror, atëherë Kosova ka një alternativë që vërtet të rrisë borxhin edhe për 1 miliardë 480 milion euro, nga fakti që parafisht 25% e borxhit është rritja e borxhit publik dhe në këtë drejtim që të arrijë shkalla 40% ka hapësirë manevruese që jep shpresë dhe perspektivë. Në rendin e dytë vendet e rajonit e kanë këtë normë 60%, shumë vende të Evropës varësisht nga nevoja për zhvillim dhe implementim të projekteve strategjike e rritin borxhin publik edhe deri në 80%. Prandaj ky duhet të jetë një ndër mekanizëm kryesor. Në rendin e dytë duhet të forcohet partneriteti me institucione kredibile ndërkombëtare, duke dërguar mesazhe për sundim të rendit të ligjit, duke dërguar mesazhe për luftën e korrupsionit dhe duke aplikuar dhe konkuruar sot me projekte që kanë arsyeshmëri dhe fizibilitet. Dhe kjo ka qenë pika më e dobët e Kosovës. Shkuarja në pushim e kuvendit ka qenë ndoshta akti më i pandershëm që deputetët e kuvendit kanë mundur të bëjnë, edhe nuk është që nuk kemi parë dhe akte tilla të tjera për gjatë legislaturave të kaluara, po me gjithatë deputetët praktikisht, se faktikisht kanë qenë në pushim për gjithë këtyre muajve, ata janë bledur vetëm për seanca të rëndësishme, ose që ata i kanë konsideruar të nevojës të rëndësisë më të madhe, po me gjithatë nuk ka qenë ndershme që ata të shkojnë në një pushim, e asë më tepër një pushim i cili zgjatë një muaj, në kohën ku ne presim që të aprovohet kërniza ligjore që do të bëndë të mundër pastaj zbatimin e masave. E këto masat pa kësrim më këmbjes përfshin lehtësimin e qasjes në financa në mas të madhe, mbështetjen për krijimin e vendeve të punës, ose ruajtjen e vendeve të punës, e sidomos për disa kategori të punësuarve ose punë kërkuesve që janë më të ndjeshëm në këtë aspekt, që për shkak të mungesës e kualifikimit të duhur, ose
për arsye të tjera, po flasim për grupet të popullsisë tonë që janë më të cenueshme në këtë aspekt, po ashtu dyfishimi i subvencioneve për bujqësi gjatë muajve të fundit, domethënë në bazë të statistikave zyrtare, raporteve nga dogana e Kosovës është treguar që kemi pasur rritje të eksporteve, sidomos gjatë muajit qershor, edhe një pjesë konsiderueshme e kësaj rritje i dedikohet edhe rritjes së eksporteve të produkteve bujqësore. Ne si Oda Amerikane kemi thënë që realisht për gjithë ata që kanë guruar për gjatë viteve që të merren me bujqësi, kjo është dëshmia më e mirë që investimi në bujqësi, qoftë investimi financiar ose koha që secili fermer e ndonë shpaguhet, pra ka shpagim edhe ja vlen që të investohet në këtë deg të ekonomisë tonë. Jo që shohim vetëm të vënuar, po e shohim të stërvënuar. Ne sadim i ka diskutojmë, apo në vendin e Kosovës është dërguar projekt ligji për rimbekembjen ekonomike, pra një projekt ligj që është jashtëzakonisht i cekët, jo i sqarum si që duhet, me qenë përmbajtësor dhe i elaborum edhe në aspektin e mekanizmave qoftë të implementimit apo disbursimit të mjetëve dhe qoftë mekanizmave të monitorimit të mjetëve, sepse në sad apo gjitha mjetët e pakos rrimbekembjes janë mjetët të cilat i takojnë qytetarëve të Republikës së Kosovës. Në sot po folim për pakon e rrimbekembjes e ku ende nuk e qeveria hote cila kanë zero një pako emergjente, thuaj se shumë të varfën, sociale, mirë po të cilën e mirë kuptaj, sepse ne dim që ideologjia e vetëvendosjes është ideologji e majt dhe ka qasje sociale. Mirë po une nuk e në mirë kuptaj qeverin Kurti, e cila është qeveri me ideologji djath dhe të mendoj njëjtë sikur se qeveria Kurti. Jo që është vënu, por nuk e ka idenë se çfarë po bënë. Do të thonë, aty është problemi. Nuk ka idenë se çka, si me ju qasë kësaj situate. Ne dheri tash krej që ka kemi pa, ka qenë zbatim, vazhdim i zbatimit të pak ose dizajnuar në qeverin Kurti. Po besoj, do të thonë, e dim gjithë. Pako e dizajnuar në qeverin Kurti, cila fillimisht është prezentu prej Ministrit Bislimi asokohë, me 30 martë të zgabaj, është në ratun qeveri, edhe kanë fillu pagesat, për që fatkeqësisht ndodhja e që ndodhja u bo mocioni i rëzimit qeveris për interesat të tjera, cilat po i shohim që s'pas kanë qenë asgjë, për diso marveshje mirë kuptimi, edhe e pom që vujtjen e qytetarëve, tash kemi përfundu në një situatë të tilë, ku kemi stagnim ekonomik, kemi munges të fondeve të diasporës, për shkak se jemi bo vatër e infekcionit, pra diaspora kanë frikë me ardhëtu, e për më tepër edhe ata që ndoshta mund të evitojnë frikën, e kanë problem me ardhë se kur kthehen atje duhet të vetë karantinohen për 14 ditë, pra kjo është ka këto probleme edhe ma tepër, se nuk mund të marrin pushim gjatë, sa që të mungojnë punë, edhe kjo ka kriju edhe një boshllëk tjetër. Por për gjithë këto ngjecje në ekonomi dhe vonesat e veprimeve konkrete, ata që janë përgjegjës për kuletën e shtetit kanë një shpjegim ndryshe. Mungesa e numrave prej 61 votash qeverisë së Kosovës në kuvend është një arsye më shumë pse implementimi i pakos emergjente ishte vonuar. Qeveria disa herë kishte dështuar në kuvendin e Kosovës për të ratifikuar marrëveshje ndërkombëtare, e që ishin të lidhura ngushtë me COVID-19 dhe ndihmën në sektorin privat. Po ashtu zgjatja e fatit të rishikimit të buxhetit ishte një vonesë tjetër. Vonesa e pari që është shkaktuar për shkak të rishikimit të buxhetit. Ne që nga dita e parë që kemi ardhur në këtë ministri, kemi filluar përgatitjet për rishikimin e buxhetit, duke ditur që nuk do të ketë mjetet mjaftueshme për ekzekutimin e gjitha masave të pakës kaluar. Në ndërkohë pasi ndodhi rishikimi i buxhetit, dekretimi dhe nga presidentin, të nesërmë më njëherë kemi filluar me ekzekutimin e mjeteve dhe të nesëm me njëherë kemi paguar mbi 20 milion euro, kemi ekzekutuar pagesa mbi 20 milion euro për masën 15, masën 3A, 3B. Qeveria Kosovës ka para parë që për periudhën 2-vjeçare në tentim për rimëkëmbje ekonomike dhe ndimin për sektorët e ndryshme, të investoj afër 1.2 miliard euro.
por njohës të ekonomistë thonë se kjo shifër zoshtë do të investohet, duke treguar në detaje dhe defektet ligjore që janë pjesë rrimë këmbjes ekonomike, si pasoje e pandemisë. Madje ata thonë se është e zorshme që kjo të sigurohet nga vetë qeveria e Kosovës. Nuk është çështja se tash, nuk mund të flasim vetëm për numra pa e ditë se ku shpenzohen ato pare. Ne kemi pas në të kaliumën ku 1 miliard euro janë investu në autostradë, pa ne fa rezultati konkret në ekonomi, apo jo. Pra ideja është çka ka mrena aty, dhe thonë si është dizajnu. Për më tepër, nuk është as 1.2 miliard. Pra, kjo shifra 1.2 miliard e kemi pas si ka evoluu. Fillimisht ka qenë 1.2 miliard, pa të nërojnë 700 milion, pa të nërojnë 400, pas asoj në 285, nëse zgaboj, ose 385 ka qenë, edhe tash në fund, dul 320 diçka milion euro, se do më thonë, është bo problem edhe me i përcjell ulljen e shifrës, se sa planifikojmë. Edhe kemi përfundu me rreth 320 milion euro për 2 vite të ardhshme. Kjo është normalisht se është e pamjaftueshme si shifër, për më tepër prapë duhet shikohet se çka po tentohet me u bë me atë shifër. Pra ku po shkojnë ato pare? E nëse e shohim, aty një pjesë e madhe është me klauzolë të investimeve. Klauzola investimeve parashëh investime në projekte kapitale. Do të thonë, nuk është se ka ndonjë targetim të ndonjë sektori të caktuar. Na ka ardhur një ligj i rimëkëmbjes i quajtur ligj i rimëkëmbjes ekonomike, që s'ka asgjë, do të thonë kushdo që e ka lexuar atë ligj, se unë shoh çdo ditë, do të thonë njerëz komentojnë ose folin rreth pakosi rimëkëmbjes, mirë po kur i pyes, a ke lexuar ligjin? Thonë jo. Në rrën parë duhet të jemi korekt për balë qytetarëve dhe shikuzet të televizionit juaj. Duhet kuptohet që Kosova nuk ka shpallë gjendje të jashtëzakonshme, por jemi në një situatë emergjente. Dhe kur kemi situatë emergjente të tillë, çfarë është kjo kohë pandemie, duhet të gjithë aktet relevant të jenë të rreshtuar në funksion të shtetit, në funksion të qytetarit dhe në funksion të rrimëkëmbjes. Dhe për fat të keq, në Kosovë kemi shumë atë për deklarata mediale sterile që s'ka pa konkret në këtë drejtim. Ajo që i duhet Kosovës është që me urgjencë të miratohet pakoja për rrimëkëmbje, me urgjencë të kemi vërtet infuzion financiar i cili do të arritë indikatorin kësh për rrimëkëmbje, kërkesën agregate ose do të arritë do të thotë konsumin. Dhe në këtë drejtim, ajo që Kosovës i duhet në qëse mendon që në vitin 2021 ta zë hapin me planifikimet është që të ketë në funksion një infuzion financiar në vlerë 1.200.000 deri në 1.400.000. Është vërtet që 1.200.000.000 janë të parapara me pakon për rrimëkëmbje, po ato janë vetëm zotime, sepse kemi rami të hyra në dogana, kemi rami të hyra në administratën tatimorës Kosovës, kemi rami të hyrave të diasporës, jo përmes dërgesave, përmes institucioni financiare, sa aty është një trend pozitiv, po kontributin më i madh i diasporës ka qenë gjatë qëndrimit të tyre në Kosovë, ku vërtet kemi pas një konsum ose një kërkes agregate të rritur, dhe për fat të keq ajo këtë vit do të mungoj. Prandaj besoj që nëse mendohet me seriozitet rrimëkëmbja ekonomike dhe jo vetëm agjenda politike të jetë prioritet, atëherë pa 1.400.000.000 euro nuk mund të ketë rrimëkëmbje ekonomike. Dhe në këtë drejtim, a do të jenë borxhe publike, a do të jenë grande, apo do të jenë subvencione të ndryshme, për qytetarën është irrelevante. Por duhet të theksohet që tani është koha kur duhet dora e padukshme e shtetit të duket në funksion të mbështetjes së biznesit dhe në funksion të mbështetjes së qytetarëve në këtë kohë krize dhe në këtë kohë pandemie. Qeveria e re realisht është vënuar në këtë aspekt, pra në krijimin e bazës së nevojshme ligjore, kjo edhe për shkak të si them diskursit të panevojshëm ose debateve të panevojshme të cilat ndodhin edhe në kuvendin e Republikës Kosovës, edhe dështimit të deputetve që të kuptojnë nevojën e veprimit të më të shpejt për sa i përket të gjitha çështjeve që kanë të bëjnë me rrimëkëmbjen ekonomike ose mbështetjen e bizneseve gjatë kësaj kohe. Tash, po kalojmë një herë te programi i rrimëkëmbjes ekonomike. Qeveria ka paraparë një shumë të caktuar e cila do të investohej ose më mirë them, e cila do të ishte kontribut i shtetit diku në 365 milion euro për me cilave pastaj do të bëhej e mundur mobilizimi i asaj shumë e cila ju e përmendët prej 1.2 miliard eurosh
dhe më thëtë kështu, përgjatë muajve të mbetur ose gjysmës së dytë të vitit 2020, në cilin jemi tash, edhe deri në fund të vitit 2021. Realisht, ne jemi tash më në muajin shtator, edhe gjysma e dytë e vitit gradualisht po shkon, edhe ne jemi në muaj të fundit të vitit, edhe rimëkëmbja ekonomike praktikisht nuk ka filluar ende, ose më mirë themi, shteti ende nuk ka nisur me zbatimin e masave për të mundësuar rimëkëmbjen ekonomike ose mobilizimin e asaj shumë prej 1.2 miliard eurosh. Edhe kjo dita ditës, njëjtën kohë me mungesën e kontributit real të diasporës krahasuar me vitet paraprake, po i lënë një numër të madh të bizneseve në mëshirë të fatit, edhe natyrisht rrezikon, duke rrezikuar mbijetesën e tyre në muajt në vend, edhe me këtë, pra duke pritur që një numër i madh i bizneseve të mbyllen, atëherë edhe mbylljen e numrit të madh të vendeve të punës. Po e përmendi vetëm muajin prill, mbas të dhënave zyrtare nga administrata tatimore e Kosovës, gjatë muajit prill, kur ka qenë ndoshta muaji më i goditur për shkak të masave kufizuese që janë vënë nga qeveria me qëllim parandalimit të përhapjes së pandemisë, kemi pasur minus 11.522 vende ose më pak të deklaruara nga ana e pundënësve. Ta theksoj ose ta qartësoj, jo domosdoshmërisht të mbyllura, meqense këtu kemi pasur edhe vënesa në deklarimet nga ana e bizneseve, por megjithatë e theksova fjalën të deklaruara nga ana e bizneseve kanë qenë 11.522 vende të punës, më pak krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019. Nëse nuk mund qeveria ta mbështet drejtpërdrejtë sektorin privat, atëherë duhet të krijojnë lehtësira. Dhe lehtësirat janë shumë të lehta. AKB-ja i ka dhënë disa rekomandime institucioneve shtetënore se si të dalin nga kriza. Nëse nuk mund ta mbështet, mos t'i kërkon. Kjo do të thotë që gjatë kësaj kohe, bizneset dhe qytetarët e vendit kanë paguar vazhdimisht shërbimet publike, taksat, tatimet të ndryshme, po paguajnë ndëshkimet të ndryshme për to, po shkyqen nga institucion, nga rrjetet publike, po mbyllen bizneset dhe po blokohen bizneset nga administratat tatimore të Kosovës për shkak që nuk po mundën të paguajnë taksat. Po ashtu, bankat e kanë rrit normën e interesit, pavarësisht se mënyrë deklarative kanë thënë se ne do t'i lirojmë. Asë një biznes ose qytetar nuk është liruar nga interesi bankar. Kanë paguar dhe po paguajnë gjatë gjithë kohës. Në vendet tjera, qoftë Ballkanit Perëndimor apo të Bashkimit Evropian, janë liruar dhe i është shpërndar këto borxhe, këto interesa, i ka marrë shteti përsipër. Dhe bizneset dhe qytetarët kanë filluar gjatë kësaj kohë, kanë filluar dhe janë ristartuar pa borxhe dhe pa ndëshkime. Ne i kemi kërku institucionet Kosovës që t'i falë borxhet dhe ndëshkimet, t'i merë qeveria përsi për interesin bankar, sepse kjo është e mëndshme, kjo është e lehtë për shtetin. Këto, gjitha këto, për shtetin janë të vogla, për shtetarjen të mëdha. I hjek nga stresi, i hjek nga obligimet, i hjek nga databaza dhe biznesi dhe shtetarët e vendut ja din faleminderit shtetit, për shkak se nëse nuk mund të kryojnë të hyra për veti, për me mbije tue, mos t'i obligon shteti që t'ju merë ato pjesën e kafshatës që duhet t'ja paguin qoftë taks, qoftë shërbime publike, qoftë bankave, interes i cili është interesi më i madh në Ballkan dhe në Evropë është në Kosovë. Dhe shteti planin për rinkëmbje e ka parapa një fond për marrën e obligimeve të interesit, është shumë i vogël karshi atyre që ne paguajmë, ose qytetarët, ose biznes paguajnë në nivel ditor, javor, mujor dhe vjetor. Biznesi dhe sektori privat, po edhe punëtorët e sektori privat, kanë nevoj për kraje të drejt për drejt. Nuk kanë nevoj për krijim të procedurave administrative e të cilat po shkaktojnë vënesa. Përveç le të themi që është një pako e vënuar apo e stërvënuar. Ne e shohim
edhe si pako e varfër. Nëse nisim nga neni 4 i prejk ligjit, apo i draft prejk ligjit për rimëkambin ekonomike, dhe shojmë që një prej mekanizmave për rimëkambi është edhe fondi për garantimin e kredive. Mirë, po ne duhet me ditë një realitet, dhe duhet jemi sinqert për qytetarët e Republikës e Kosovës dhe veçanërisht për sektorin privat apo bizneset, të cilën ne duhet të shojmë si partner serias. Jo të shojmë si oligark, jo të shojmë me një sy negativ, siç po ndodh te partitë tjera. Ne duhet t'ia zgjatim dorën. Qeveria duhet t'ia zgjat dorën edhe ata sa më shpejt. Gjendja në teren është ndryshe se siç prezentohet edhe nga institucionet. Nëse shohim agjencionin statistikave del që numri bizneseve të cilat janë regjistruar është më i vogël se sa vitin e kaluar, mirë po realiteti është kësaj. Ata po presin për me qeveria t'ia zgjat dorën dhe t'i nxjerr nga një krizë e thellë. Dhe në anën tjetër, të kthehemi tek fondi për garantimin e kredive. Shumica bizneseve vetëm e kanë arritur, le të themi, maksimumin e mundshëm apo nivelin e përballimit të kredive. Edhe nëse ju ofron kredi pa interes fare, pa hipoteka, e kanë të pamundshëm të arriti nivelin e kreditimit. Sepse në një pjesë janë zhytur në borxhe si rezultat i aktivitetit apo ulës aktivitetit ekonomik në periudhën e fundit. Ndërsa, janë shumë mekanizma tjerë të cilat, le të themi, është dashtë të ndërtohen dhe dashtë të dërgojnë optimizëm të bizneset. Qa do theme këtë, që këto mjete të cilat janë para parë, institucionet e ndryshme ndërkombëtare, si që është Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, kanë parapo që këtë vit në një skenar më pesimist rënja ekonomike e Kosovës të shkojë në 10%, e cila është një rënje shumë e madhe dhe pasojë do t'i shohim edhe në vitet e ardhme. Kosova vazhdimisht në dekadën e fundit ka shënuar rritje ekonomike, rritja mesatare ekonomike ka qenë dikun 4%, dhe si vjet për herë të parë do të përballi me një rënje ekonomike e cila do të mund të shkojë deri në 10%, e cila do të jetë fatale për ekonominë e Kosovës dhe për bizneset veçanti. Bizneset muajt e fundit kanë deklaruar se nuk po arrin të paguajnë as borxhet që i kanë ndaj bankave, për shkak se një periudhë ka pas ngrirje të pagesës kredisë dhe tash kanë filluar dhe kanë shumë vështirësi për shkak se ka ra qarkullimi, ka ra fuqia blerëse në Kosovë. Ne jemi duke i siguru të gjitha këto fonde, dhe më thanë, me njëherë, këtë vetë kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë dhe me organizatë ndërkombëtare, fondet po vazhdojnë me ardhë, gjdo javë gati ne kemi një marveshje që negociojmë, që nënshkruajmë, ratifikojmë dhe mjetet që vinë në buxhetin e Kosovës. Në ndërko, mjetet prej 1.2 miliard dhe mjetet dhe më shumë se 1.2 miliard që do të vinë në vitet në vijem, vinë si pasoj edhe këti multiplikimit që ne përmenda pak më herë. Dhe më thonë, ekonomia funksionon në këtë mënyrë, që ti e bën një kanal të komunikimit bizneseve dhe organizatave të tjera, dhe mandej ato para shofishohen, multiplikohen. Për çemë, kur e përmenda pak më herë gjatë bisedës tonë para prake, dhe më thonë, ideja e edhe parat e trustit që ne po themi do të jenë dikon rreth 170 milion, 200 milion që do dalin në treg, ato do të multiplikohen. Nëse edhe dikush që nuk ka llogari, fatkeqësisht në trust, ai ose ajo mund të përfitojnë në mënyrë indirekte, sepse personat që do t'i tërheqin paratë do të bëjnë blerje, do të bëjnë kërkesë në treg. Prandaj nëse rritet kërkesa agregate, ne mendojmë që në mënyrë indirekte secili qytetar i Kosovës do të preket. Një prej ligjeve që do të ndryshohet përmes Kuvendit të Kosovës është ai për trustin pensional të kursimeve. Përmes këtyre ndryshimeve ligjore, qeveria ka paraqitur që qytetarët kontribudhens të mund të tërhiqin nga kursimet e tyre në trustin pensional shumën prej 10%. Por nga ky variant i qeverisë së Kosovës, më së shumti do të përfitojnë ata që nuk kanë nevojë. Realisht, ndoshta do të duhej të vazhdojmë atë iniciativën fillestare që qeveria brenda një periudhe kohore t'ja kompenzoj atë tërheqjen qytetarëve që e kanë. Parashihet që nga mjetet e trustit të hyjnë në ekonomi dikon rreth 200 milion, dhe nga kjo shumë
të kontribus më të maj kanë qenë ata që kanë qëndrushmëri financiare, që kanë punat mira dhe marrin paga të majme. Ndërsa ka një numër shumë të madh të qytetarëve të cilat do t'i bjen shumë pak të përfitojnë. Mirë po, në këtë situatë ndoshta do të kishte zgjidhje tjetër dhe të përshpejtohej kjo procedura e shpërndarjes parave trustit, megjithatë një shumë e caktuar e fondeve të futet në ekonominë e vendit që do të ndihmon të qytetarët po dhe bizneset duke rritur konsumin kështu. Ne po folim pra për një kategori që tha e cila qëndron në aspektin ekonomik mirë. Mirë po këtu e kemi qeveria e ka injoru kategorinë e marginalizuar apo kategoritë të cilat nuk kanë fare kursime në trust pensionar. Do të thonë kemi një dallim tek le të themi përkraja edhe të qytetarëve. Pra përkraja një kategori e cila qëndron le të themi materialisht apo ekonomikisht më mirë. Nëse qëllimi është për mi ndihmu atyne që kanë më shumë të nevojë, kjo nuk e arrin atë. Për shkak se kontribut të pagusit në trust, kryesisht ata që kanë më tepër se 5.000 euro të kursyera, janë shërbysit civil, që janë rrët 80.000, janë punëtorë të ndërmarrjes publike, edhe mund të jenë stafi i këtyne korporatave, kryesisht sektorin financiar, edhe këtyne korporatave tjera të mëdha. Pra është një numër i kufizuar. Pjesa tjetër kanë tepër kursimet të kufizuara ose në nivel shumë të vogël që të mund të bëhen ndonjë ndryshim i madh në jetën e tyre. Për më tepër, një pjesë e madhe, sidomos ata që kanë nevojë më së shumti, janë kryesisht punëtorë që kanë punu pa kontrata të punës, pa të drejta si punëtor, pa u pagu trusti për ta. Do të thonë, ata që kanë nevojë më së tepërmi nuk do të kenë ndonjë përfitim nga kjo politikë. Pra, po të ishte ndihmesa atyre që kanë nevojë më së shumti, nuk po arrihet. Po këtu qëllimi është gabim, që në fillim. Do të thonë, kush përfiton? Këtu përfitojnë ata që i kanë pas pagat e mëdha, ose që i kanë marrë me rregull për vite e vite të tëra. Tash, nëse flasim për shërbys civil, ne kemi pas shërbys civil që kanë vazhduar me marrë paga edhe gjatë kohës pandemisë. Njëjtë edhe punëtorët e ndërmarrjes publike, kryesisht ndoshta më në ndonjë rast në një ndërmarrje lokale mund të ketë ndonjë përjashtim, por kryesisht i kanë marrë pagat. Sa i përket kursimeve pensionale dhe ajo që lidhet me trusin pensional, kam pas kritika të shumta se kam qenë kritik në një vendim të tillë. Kam qenë kritik nga arsyeja që është shumë e rrugës qytetarën ta mbështes shteti dhe qeveria dhe jo do të thotë në një farë forme që qytetari ta bart ose ta merr do të thotë hapin ta mbroj vetveten. Është obligim individual, por në këtë drejtim nëse mundsohet shfrytëzimi 10% i kursimeve nga fondi pensional, atë lin pyetja çfarë ndihme që ka këtu nga shteti. Unë kam rekomanduar që shumë e rrugës me garanca shtetërore të mirët një borx ose një uhamarje nga trusti pensional të garantoj Ministria Financave dhe Qeveria kthimin e tyre dhe ato të jenë mjetet të cilat do të shpërndahen qytetarëve. Mos harroni, ju keni më tepër se 140.000 qytetarë që nuk kanë më tepër se 5 deri në 8 euro kursimin, nëse llogaritet 10%-shit, ju keni një numër bukur të madh qytetarëve që ka barazisë Kosovën, prandaj nuk është zgjidhje kjo formë e mbështetjes qytetarëve. Këtë e dëshmon më së miri reagimi i ambasadës amerikane, po këtë e dëshmon edhe reagimi dhe rekomandimet që japin shtetet mike, siç është ajo qeveria japoneze. Sa i përket mjeteve të trustit, Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë e ka mbështetur këtë propozim të qeverisë, e kemi konsideruar natyrisht si një masë jo konvencionale, një masë e cila nuk është parë të aplikohet në vendet e tjera, anë mban botës, me gjithat po flasim për prekjen e kursimeve pensionale, cilat do duhet të ishin aty edhe të aktivizoheshe në momentin që personat mbrinë moshën e pensionimit edhe pastaj siguronin në një farë mënyre mirëqenjen e tyre për vitet në vim. Por, në munges të masave të tjera cilat do të ndikonin në nxitjen e kërkesës agregate, rritjen e konsumit, atëherë natyrisht ne kemi mbështetur një masë të tillë, me qenë se në fund fundit futja në ekonomi e një shumë prej 150 deri në 180 milion euro do të kishte efektin e saj edhe do të ndikonte në si them në mbajtjen gjallë të një numri aktivitetesh
ekonomike, edhe rrjedhimisht edhe në mbijetesën e shumë ndërmarjeve në vend. Por, rrethana tjera, pse jo të ndisim edhe shembuj të vendeve fqinje dhe vendeve të tjera të rajonit, cilat ose kanë dhënë përkraje financiare direkte për se cilin qytetar në një shumë të caktuar, ose kanë bërë kontribute tjera në form të voucherve, cilë pastaj do të mund të konsumoheshin brenda supermarketeve ose ndërmarjeve të sektorve më të goditur, si që është sektori i gastronomisë. Në ndërkohë njëra prej neneve që ne kemi para patë ndryshojmë në ligjin për rimëkëmbje ekonomike, ka të bëjmë me trustin pensional, me kontributet e qytetarëve, dhe me thënë, ne kemi vlerësu që nëse qytetarët arrin të tërheqin 10% të mjeteve tyre që i kanë në trust, kjo do të krijojë një impuls të veçantë në ekonomi. Sidomos duke pas parasysh që gjatë këtij viti, gjatë kësaj vere, sidomos për shkak të pandemisë, ne kemi pas ardhje shumë të vogël të bashkëdhetarëve tanë, cilët gjatë kësaj kohë kanë kriju një aktivitet të shtuar ekonomik. Këtë vetë ata nuk kanë qenë prezent, dhe me anë të kësaj politike, si të themi tash, me anë të mjeteve të trusit, ne besojmë që do ta rikuperojmë sa do pak atë mungesë të keshit, sidomos që ka ndodhur gjatë kësaj periudhe. Vendet të rajonit, por edhe ato të bashkimit evropian, kanë filluar shumë herët implementimin e masave për rimëkëmbjen e ekonomisë. Në tentim të zbutjes së numrit të papunëve dhe për mbajtur gjallë bizneset që rrezikonin shuarjen. Statistikat në vend flasin për një numër të madh të papunëve si pasojë e pandemisë, por edhe qindra bizneset që kanë pushuar aktivitetin e tyre si pasojë e krizës nga COVID-19. Ekspertë ekonomisë e gazetarë të këtij sektori, por edhe nga partitë opozitare, thonë se qeveria do duhet të ndërhyjë me urgjencë për ndihmuar sektorin privat dhe punëtorët. Përndryshe, deri në fund të vitit numri të papunëve do të jetë enorm, së bashku me këtë edhe do të mbyllen shumë biznese. Unë mendoj se kjo vlerë është shumë e vogël, për shkak se nëse i marrim krahasimet me shtetet tjera, ta zëm për shembull me Serbinë si shtet fqinj që e kemi, ajo vetë gjatë kohës pandemisë i ka futë në ekonomi 5 miliard euro, që i bjen gjysma buxhetit vjetor të shtetit. Në basë e logike, vetë gjatë kohës pandemisë, Kosova është dashur të fusë mbi 1 miliard euro, gjithë këtë vlerë që e parashe brenda 4 viteve. Ne jemi vonuar, jemi shumë brapa dhe është një pako e pamjaftueshme. Dhe gjithë kjo si rezultat i seriozitetit qeverisë dhe institucioneve dhe jo stabilitetit të koalicionit qeverisë për shkak se nuk po arrin të futen në përkredina ndryshme ndërkombëtare e cilat do të ndihmonte vendin me përballu këtë goditje të madhe ekonomike që po apëson vendi. Shumë biznese përsëritur edhe më herët janë shumë keq dhe këta nuk po e shohin në sa realisht është duke u shkaktuar dëmi bizneseve gjatë kësaj periudhe të pandemisë. Nuk është se vetëm Kosova është goditur, po janë goditur edhe shtetet tjera, mirë po ata kanë marrë hapa më të shpejt dhe më konkret për t'i ndalë ndihmë bizneseve dhe ekonomisë së tyre. Kush do që e ka lexuar atë ligj, e sheh që s'ka asgjë aty për rimëkëmbje ekonomike. Vetëm një gjë që përmendet ndoshta në sektor është sektori gastronomisë, për cilë të shtonë se do t'ullet të vëshëja, por edhe ajo është politike gabuar, se ka qasje e metoda të tjera, më të mira, se si mund të ndihmohet ky sektor. Në përgjithësinë do ndryshojmë 8 ligje, përmes të ligje për rimëkëmbje ekonomike, 8 ligje tjera, do ndryshohet ligje për administratën tatimore të Kosovës, aty do të krijohen lehtësira për bizneset në kuptimin e nëse bizneset arrin të bëjnë një program të pagimit të borxheve me ATK-n, nuk do të kenë ndëshkime, mandej do të krijohen lehtësira të tjera tatimore, për shembull, sidomos për sektorin që është prek shumë gjatë kësaj periudhe, gjatë këtij 7-mujore, nëse themi prej mars deri tash, që është sektori i horekës, domthonë hotelet, restoranet dhe kafeteritë, për ato do zvoglohet për këtë sektor do zvoglohet të vëshëja nga 18% në 8%, duke kriju pak më shumë këtu si më thonë, aftësi të likuiditetit dhe të mbajtjes së parasë në më shumë për këto sektore. Pastaj do ndryshojmë edhe ligjin për AKP-n, për mjetet e Agjencisë Kosovare të Privatizimit. Ato mjete do të mund të përdorëm jo vetëm për investimin kapitali, por edhe për arsyet e tjera. Në këtë fazë që ne jemi tash,
ne kemi nevojë edhe për mjete për subvencione, sepse do të përkrajmë bizneset në njërë direkte, dhe kjo listë do të ne mundësaj. Pastaj do ndryshoj edhe ligji për të ardhë në tatimin e korporatave. Në ndërkohë, ajo që do të ndryshojmë, do të krijojmë dora të reja të fondi për garantimin e kredive, deri tash dritare që ata kanë pasë, ose kanalet që ata i kanë përdorë për bizneset kanë qenë shumë të vogla. Tash me këtë ligjë, ne do të krijojmë dritare të reja që nënkupton do të ketë fonde të veçanta për sektor të veçantë. Për shembull, një prej sektorëve që ndoshta nuk kam marrë përkraje të mjaftueshme prej qeverive deri tani, ka qenë eksporti. Kështu që ne kemi menduar që të krijojmë dritare të veçantë për këtë fushë. Një dritare të veçantë për sektorin energjisë, një dritare të veçantë për sektorin agro. Një rrisi në ligjin për rimëkëmbje ekonomike do të jetë edhe mundësia që ne do të krijojmë që edhe firma, cilat nuk kanë një numër të regjistrimit të biznesit, janë firma të vogla, kanë vetëm një numër të firmës, edhe ato të bëhen pjesë e rimëkëmbjes përmes një dritare veçantë që ne po krijojmë në fondin për garantimin e kredive. Dërisa shtetet të fuqishme në botë janë të angazhuar në zgjedhjen e vaksinës anti-COVID-19 dhe kanë implementuar tashmë disa pakë emergjente për të mbajtur gjallë ekonominë, në Kosovë po presin rezultatet e vaksinës, duke mos kërkuar ilaçin për shpëtimin e ekonomisë.